apo vëmenazhimit të situatës. Të bëjmë atë që jemi dakorduar ne vetë. Për çdo gjë për te asaj është populizëm. Do të thonë Kosova u është dakordu. Kur një ndërmjet. Kjo është edhe një farforme e gjithë bota, shikoni. Nëse për që tjetë kjo në, si të them, në referencë për të ardhmen, nëse kryeministri Kurti bëhet prapë kryeministër, une, me gjithë shka që kam, ju garantoj qytetarve që i njëti kryeministër po atë draft do të dërgoj në kushtetuse me njerë pas qedin. Ja, kjo është për referencë për të ardhmen, ju garantoj. Sepse i ka rënë dakord. Publikisht. Publikisht, me të gjitha kështu, sepse ai, ato kalkulimet e ti, elektorale për i bënd tani, ai është dakorduar. Pra për e them, është kriter të cilin, është obligim, cilës do qeveri, edhe përgjithsi historike, e kryeministrit Kurti, për këtë draft statut të asociacion. Përgjësi direkte. Një kryeministër i ka ato përgjësi. E mbani në mend kur kemi biseduar për Këshillin e Evropës. Isha ndoshta i vetmi që këtu kam insistuar me mujtë të tërë që nuk do të ketë antarësim pa asociacion. A ishte ashtu. Edhe ambasadori Gjerman, edhe përfaqësues të shtetit, departamentit shtetit, thanë që ne kemi njoftuar kryeministrin me kohë për çështjen e asociacionit. Pra dikush ka gënjër këtu. Dikush i ka falë tokat të manastirit dhe qanit. Ka zbatuar vendimin, pra. Po pse e ka zbatuar një vendim, pse nuk është kryer procesi, i tërë procesi? Është debakël diplomatik mos antarësimi Kosovës në Këshillin e Evropës. Nëse shkon, shko deri në fund. Ke ishe i njoftuar për këtë gjë. Pse po e dëmton Kosovën? Antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës do të ishte fitore e madhe strategjike, diplomatike e Kosovës dhe do të dëmton të Serbinë dhe forcon të Kosovën edhe në dialog. Dhe pse s'ndodhi pra si pas Gjorgjës Veçana, për kalkulimet për elektorale? Për kalkulimet puro politike. E ka dëshmuar edhe në të kaluarën dhe tani po e dëshmon. Dhe kjo është shumë e rrezikshme e tragjike për Kosovën. Dhe i çfarë rëndësi është sot, Dodja Sambabaj, pra raporti për vendin? Në që pozicion të vë, nëse të vë në gjetje serioze, mangësi serioze, si që jam të zëmë zbatimi i shtetit së drejtës, dhe pashtu edhe qështja lirisë së media është gogja problematike për vetë Evropën. Sigurisht, Bashkimin Evropian, në fjallë. Ne jemi të fundit në procesin integrus në Bashkimin Evropian, jemi vetëmi vend që akoma nuk e kemi marrë stasën e vendit kandidat. Që të gjitha vendet tjera që janë në raport të në proces të zgjerimit të BE-s që janë pjesë të zgjerimit dhe në rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian, kanë stasën e vendit kandidat, disa janë më përpara në proces, kanë qelë negociata, kanë qelë kapituj e kështu më rrënë. Ndërko që ne akoma i vetëmi vend, edhe Ukraina që është luftë, ka morë stasën e vendit kandidat për në BE-s, sigurisht vendim politik strategik, me gjithat e ka morë. Dhe jemi i vetëmi vend që nuk e kemi këtë status. Që i bie,